Të dashur shikues, assalamu alaikum wa rahmatullah, mirë se takohemi edhe sot në këtë emision. Të dashur për gjithë juve që në ndiqni emisioni Lexojmë së Bashku, i cili ju shoqëron për çdo ditë gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit, dhe është emisioni drejt për drejt në të cilin pranojmë telefonata thirrjet tuaja, dhe po ashtu kemi musafir të ndryshëm në studio të cilët na vizitojnë për çdo ditë. Në këtë emision, si e dim tashmë, lexojmë fjalën e Zotit dhe shpresojmë të arrijmë kënaqësitë dhe shpërblimet e tija. Sot kemi musafir, këtu në anën e djathtë kemi Omer Fazlia nga Mitrovica, dhe kemi Enis Ramën, këndej jo hoxhën, po këtë djaloshen e vogël, i cili ka më na këndu një sure apo më lexu diçka, edhe pastaj vazhdojmë me rrjedhën e emisionit. Po, për fillim, dhe të lexoj unë faqen 371. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين اتقوا الله وأطيعون وما
أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون تداشر شكوس الله إلى رسوار نايتة تلزوها برايوش واجدن ما لوتية إبراهيم عليه السلام i cili luti Allahun duke thënë o Zot, më bën kujtimin tim, kujtim të drejt dhe të mirë, përmendjen time të mirë në mesin e njerëzve që vinë pas, dhe më bën prej banorve dhe të rashkimtarve të gjennetit. O Zot, falë edhe babin tim, i cili ishte prej të humburve, e mos më poshtra ditën kur do të rinjallemi para Zotit, atë ditë kur nuk ka dobi as malli, as evladi, veç ai që takon Allahun me zemrën e mirë, me zemrën e paqë, atë ditë kur do të afrohet gjeneti për të devotshmit, e do të shfaqet zjarri gjehnemit për të humburit, atë ditë do t'ju thuhet atyre, ku janë ata që ju i keni adhuru, ku janë zotnat tuaj, ata të cilët përveç zotit i adhuronit, a mujnë me ju ndihmu juve, apo mujnë ndoshta edhe vetën në i gjamë e ndihmu, asni fije. Të gjithë do të hidhen në zjarë të gjehnemit zbashku me ta. Edhe ushtria i blisit të gjithë do të jenë në skaterën e gjehnemit. E kur të futen në zjarë të gjehnemit, do të polemizojnë dhe do të grinden me zvete e do të thonë, vallahi, me të vërtet ne kemi qenë në një gjendje të humbur, në një humbje të qartë, qysh e ishe e mundër që na me ju barazu juve me zotin e botrave, i drejton idhujve, edhe zotnave të tyre. Qysh ju bëjshim barabart e ju krahasëshim me zotin e botrave? Me dhe vërtet, neve na ka devju dhe na kanë humbur njerëzit kriminel e zulumqar, e sot fatkecisht nuk kemi ndërmjetës, as nuk kemi një mik a një dost që mundet me nëndihmu. Asi kur t'ishte mundër me u këthy edhe një herë në dunja, e sigurisht do të ishim prej besimtarve. Allah thotë vërtet këto janë argumente, ajetet e qarta, por ja që shumica e njerëzve prap nuk besojnë. Me të vërtet, Zoti yt është ai plot fuqishmi e i mëshirshmi. Ashtu edhe popullin e Nuhit e përgënjeshtruan vet, edhe ashtu edhe Nuhin alayhis salam, pejgamberin Nuh e përgënjeshtroi populli vet. Atëherë kur Allahu e dërgoj njërin nga ta, vlaun e tyre, Allahu e qunë pejgamberin që dërgoj si vla dhe bashkvendas, duke ju thonë popullit vetë, a nuk keni frikë Zotin. Me të vërtit, unë jam i dërguar i sinqert, i drejt prej Allahut, andaj keni frikë Allahun dhe më dëgjoni mua, bindju një ftesës dhe thirjes sime, sepse unë asë që po kërkoj për juve asë një shpërblim, asë një pages, me të vërtet shpërblimi është të këzoti botëve. E kujtoni dje kur e lexum në gjarin e magjistarve, të zirët janë të lidhur për dunjan, qasën e parë kërë të akun me faraonin, thanë ti duesh me na pagu neve, nëse do na me të kry shërbim. Përsa pejgamberët e Allahut, krejt hizmetin, krejt misionin, krejt angazhimin e bëjnë, me marrë shpërblimin vetëm prej Allahut. Andaj keni frikë Allahun dhe më ndiqni mua, ata thanë, e qysh me të besu ty, qysh me të ndjek ty, kur e shohim se ata që janë afër teje, janë shtresa më ulët e popullit. Ky është krahasimi dhe ky është vlerësimi dhe standardi që ata donin me vlerësu besimin, a janë ata që ndjekin pejgamberin njerëzit elita e popullatës, apo janë shtresa më e ultë. E pasaj vazhdojmë biseda mes tyre, gjëtë cilin do të lexojmë me lejnë e Zotit, nesër kur takojmë sërish në të njëjtën kohë. Kështu të dashur shikues, mbaroj do më thanje këtyre ajeteve në këtë faqe, tani japim mundësin për të na telefonu e me na thirë,
e me na gëzu me leximet e këndimet e bukura që na sillni përgjatë gjithë emisionit. Kënde kemi në dhirën e parë. Hajde urla. Aleikum. Aleikum, selam. Përim e Ramazan, mujën e shenjtë. Faleminderit. Jusuf. Kishe mirë. Mirë shumë, alhamdulillah. A do me na tha një sure? Po. Hajde ta dëgjojmë pra. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu Allahu ahad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuwan ahad. Mirë shumë Jusuf, të lumt. A bën edhe motra? Po, patjetër. Nuk mujti me malë, me mbajt lidhjen. Hajde shofim kënde kemi lidhjen tjetër, urna. Mundeni me na telefonu në Viber dhe në WhatsApp, që kusë të dashtën. Shofim kush e ka marë lidhjen tani, urnani. Selamu alaikum. Wa alaikum, selam. Si jene? Mirë, faleminderit. Kush po pyet? Abdullah, nga Prishtina. Mirë, Abdullah. Hajde të dëgjojmë, çka ke përzgjedhur me lexu? Pjesën e fundit të surës El-Hashr. Mirë, hajde me bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم Mashallah, Abdullah, të lumt, falënderit shumë për leximin e këndshëm të bukur. Zoti të rujt, e shpërbleft, e dashëndet, e gjithë mirat. A jetu marrë me hefz të Kuranit, apo me... Po mëndohme ka pak më marrë. Inshallah, ja japëm hakon. Allah shpërbleft, zoti të rujt. Mira, amin, e vëllove. Zdo të mirë. Kalojmë telefonat tjetër, tani. Marim... shikues tjerë, telefonata tjera, ka në kemi në lidhje? Selam aleikum. Wa aleikum, selam. Unë jam Amra nga Vushtreja. Bukur, Amra. Qka do më në thënë ti? Nëse do të këndoj, surën Subhanke. Mirë, surën jo, po lutjen Subhanke, dovën. Hajde, filloja me njëherë. Subhanke, bismillahi rahmani rahim, subhanke, Allahume wa bihamdike, wa të perikesmuke, wa të lehejtetuke, wa la ilahe gajruke. Mira, Amra, të lumt, falem derit shumë. Në fal, a më të edhe motra jemi me këndua e hamdurilahin? Po mundet.
عليكم السلام. سيك يا امر انت؟ أنيكا. أنيكا هدف الله يا بسم الله. أنا شكا. تلا يا سورة اسمني هر. لا تمام. لا. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. Mira, kaldı kuş tjetër? Edhe një sura dhe shkojmë ruku. Mirë. Faleminderit shumë. Zot mirë. Kalem. Po? Mirë. Mirë. Kemi edhe telefonat tjetër apo shofim këtu në studio musafirët tanë? E në gati? Kanë ato të regjia? Alo. Po urna. Selam aleikum. O aleikum selam. Unë jam prapa Zizi prej Bujanoce dhe sot dua t'i them dy sure. Mirë. Hajde, ta shohim cila është e para. Sure para është surja El Nasr. Mirë, fillaja. Euzu billahi mine shejtani rajim, bismillahi rahmani rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. مير تيترا تيترا أشت سوريا المعون فيج فاشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يهد على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم سهون الذين هم يراءون ويمنعون المعون. Mirë shumë azes të lumët, falem derit shumë për telefonatën. Falem derit, selam aleikum. Mirë, aleikum, selam, rahmatullah. Mirë, atëherë të shofin këtu mësafirët tanë, po fillojna me Omerin mas pari. Omer, të shpo kalen? Mirë. Cilën klasje? Dytën. Klas dyta. A ndëmë në thonë një sure? Hajte me bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nuk jam të të njëheq, a ka mund si me ngritë zamen. Bismillahirrahmanirrahim. Kul hu Allah. Allahu ehad, Allahu samel, lem yulid, velem yulad, velem yulad, lehu kufuan ehad. Mashallah, mirë shumë. E që kemë suha me në këtë sure? Me babin, a me nanin, a? Me momin edhe me bobin. Apo, mashallah, mirë, shumë. Edhe apë thu seher kërë bjen me flejt, para se më ra me flejt natën? Këtëve. Apo, mashallah. Mirë, shumë omer, zotit rujt, shumë bukur. Mirë, a kalujmë telefonat tjetër tani? Marim dhe një shikues që do më në thonë në isure? Ordani? Mirë, këllë linje iku, kalujmë tjetërën. Po urna? Jinë në mision, ne po të presim ty. Në thuj emrin. Apo në dëgjan? E ke marë lidhjen në mision, në përcil në përmjet telefonit lutem. Se vjen zani direkt. Mirë, mujna me kalun linjen tjetër, deri sa të bëhet gati ledzuesi. Kemi dikan në telefonatë, mirë presim. Të mështurë, doha, mujnë të. A bënë me nga të rëgu emrin dhe për nga je? Ismail, së shumë nga vështreja. Ismail, apo? Po.
Haydi filo ya meniher. أعوذ بالله والدهاء والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما الصائل فلا تنهر وما بنعمة ربك فحدث. مير شوم تليوم تفعلين ديريت شوم بر تلفوناتن شدو تمير كيمي تاني لينين تيتر غاتي أورداني. عليكم. عليكم سلام. Amu me thoni këndua bëj felek. Amu në shmëna të regu emrin edhe për nga je? Arbënori nga Kosova. Hajde Arbënor, tash mund është me a fillu me njëherë. Bismillahirrahmanirrahim. Këndua bëj me felek, me sheri malek, me sheri gasikin ila dhe kap, me sheri hasedin ila satë. Mirë Arbënar, falim deri që më për telefonatën. Qëtë të mirë. Dire mirë. Kajlejmë telefonat tjetër. Ordani. Alo? Pa, Orna. Esselamu alaikum. Wa alaikum, esselam. Do më thonë, felekin dhe nëzin. Mirë, a në të regonë si e ke emrin edhe për nga je? Jam Rajan dhe jam prej Dragazhit. Mirë Rajan, bukur shumë. Hajde, në thuj. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi, jo, kullahu dhubiro bin felek, min sharril ma halek. ومن شر الغاسقين إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسدين إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. مير شم رايان تلوم فالم ديرت شم الله تامن صوف مهين جنت نغا ديرا ريان آمين شدو تامير كاليوم تلفونات تيتر. Selam aleykum. Wa aleykum as-salam. Unë alikin nga Dragazhi. Edhe njërë emrin? Elifin nga Dragazhi. Ah, Elifi, mirë Elif. Si po kalën sot? Mirë. Qka ke përzidhë për emision? Elif? Surën El Kader. Mirë, hajde të dëgjojmë. Inna, bismillah rrahman rrahim, inna anzalnahu fi lejlatil qadr, ma edrake ma lejlatul qadr, lejlatul qadr jairun min elfi shehr, te nazzalul melaiketu, dharruhu fiha bi idhni, rabbi min kulli amr, selamun ata matle il fajr. Bukur shumë Elif, faleminderit shumë për telefonatën. Po dua veli vjash. Hajde të dëgjojmë. Nata e kadri. Zemra dhe shpiti ka na porpat, kra hapur me pritur, me se vjen o nata e kadri, na mbulo me mrekullin, të veqo i mavizot, vite gjitha e bekuar, me se vjen e Ramazan, profesare e ngarkuar, se si e nata rinore, se lorome në gjenetik, me kuranin e lartësuar, si bekim në dorë profetit, qëllë i porta ti ka hapë, rruga jo të eshte bakë, muslimane ta në mbakë,
urojnë një shteke atë. Më ndreqo me rezet e tua, më mbullo me më shiren tënde. Më të ato fatë më bashki, pra në lutjet e kësa zëmbo. Se du mi sënë dhe e vratisa, dore zëgjar dhe që për ty. Se e na për një mi mua, e kemi më rekuvi. Mashallah, bukur shumë e ljev të lumë, bukuroshe për këtë recitim të bukur, Zotit rujt, e dha shëndet, e gjithë të mirat. Faleminderit shumë. Do të mirë. Mirë, kalojmë telefonat tjetër. Ordane. Selam aleikum. Wa aleikum selam. Jam Esma. Rënga na telefonon Esma. Jam fësh Kosovë. Fësh Kosovë je, sa mirë. A ke përzgjedhë një sure me na thonë? Po. Mirë, cilën sure? Këllë hua lakën. Hajde të dëgjojmë. Bismillahirrahmanirrahim. Këllë hua lakë e hadë. Allahu samadë. Amelet u lem jullet. U lem jeku lehu kufuan e hadë. Mashallah, bukur shumë Esma. Që po kalon ti në Ramazan? Mirë. Në kjo emision apo të pëlqenë? Po. Pse po të pëlqenë shumë? Sot bilja po të pëlqenë? Sot diçka ma shumë? Është vjenë që të. A, vlovit është që të, a? Sa mirë. A do me përshëndet? Iku shkoj, e la vlovën. Ani mirë bëllë, ani mirë bëllë. Mirë shumës, ma mirë. Ani se qëtash edhe vlovë, i vjenë rendi edhe vlovë me këndu diqka. Po ti marrë me dhe dhe telefonata njerë. Hajde, urna. Urna. Jine emision, dhe për drejt. Po? Po nga të rego si e ke emrin? Ibrahim. Ibrahim nga Mitrovica, po? Po. Hajde pra, që ka do më nga than? Surja në than. Qëlla jam e njëher? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Melekinat. In lahi min shëri vazas ila nas, e ledh juve si visu dërin nas, min el gjenetin dhe nas. Mirë shumë Ibrahim, falim derit, qdo të mirë. Kalojmë tjetër telefonat, urnoni. Selam aleikum. Wa aleikum, selam. Jam Selma nga Kamenica. Selma, mirë se na. Ori këtheve në emision. Mirë se ju gjitha. Qka do me ledzusët? Surën më gjedi dhe disa jetë. Hajde, ledzëj kada kadal e si është mas miri. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركم إن الله سميع بصير الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به
والله بما تعملون خبير. ما شاء الله فمن لم أميافت أبلزن هلاس نكديتا وش ذا هذا الباك؟ فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله حدود الله وللكافرين عذاب أليم. Selimat, lumt, lumt. Për këtë sezon, për këtë Ramazan, e ki medaljen e artë. Kështu pa diskutim. E ki leximin e mrekullueshëm. Zoti shpërbleft e u bësh hafize e Kur'anit sa më shpejt. Allah të gradon me kuratën e tij. Amin, amin. Gjithve ja Rab, Zoti të ruaj të dha shëndet, e begati e mirësi në dunja dhe prindët e tua dhe krejt familjarët. Mashallah, mashallah, të lumë, të lumë. Aleikum salam, rahmatullah. Mirë, ishte kjo Selma, një lexuese e mrekullueshme e Kur'anit. A kemi një telefonata të shohim? Enis Rama, që ka do të na këndoj? Enis, që ke përzgjedh për emision? Stan. Disa jetë e mi lexua? Po. Hajde, kada, kada, me bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. ليش تا؟ هلوكا. هلوكا، اوكي. وعلم آدم الأسماء كلها ثم أرادهم على الملائكة أنبئوني بأسمائها أولئك إن كنتم صادقين. ما شاء الله ديت تو شمير شمير كي لزو اب نترغان شي كم سو شكرونيات لزيمين كوريا كنيس اغنيس بري شتاد فيات مامي كم سو ملزو القران تاش ايتون ديك ناي كورس ناي مسم ابو وش تشبيا مناني نا تي برسيل ا برمانس ابو مسن ده سوره بو Ka pak. Po. Sa po mundesh? Pesura. I ke mësuar për mësh. O, mashallah, mirë shumë. Në Ramazan çfarë kalon? Mirë. Ku më mirë këtu në Prishtinë në Gjakov? Dia do Allah. Dia do Allah. Atë kam marrë vallë mësh. Ai kam për Ramazan në Gjakov. Tash në iftara, në taravia diçka. Po. E ka na? Os po se më ka di ndoshta un konsti. Na se ka na sta se ka. Spot kujtohat. A ne për Bajram, a kemi shku pra, sigurt. Deshta. Po, gjithë shysh për Bajram, zban pa shku të gjyshta, po? Po. A dhe mollë më kam marrë. Të kam marrë mollë shumë, a do mi përshëndet? Po, le. A ne, mirë shumë. Mirë, Enis. Trujtë zoti. Mirë, a kemi telefonata, ta shë në radhi marrim. Selam aleikum. Aleikum, selam. Unë jam mësori nga Skënderoj. Ensari? Po. Qa të me nga këndu, Ensari? Nga të këndëroj.
Unë dua të thënë surën Nas. Hajde me bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min shalles wisun nas, el nati wan nati nas, min al jinnati wan nas. Mirë Ansar, faleminderit shumë për telefonatën. Që do të mirë për ty. Selam aleikum. Aleikum selam, zoti të ruajt. Vazhdojmë telefonat tjetër. Selam aleikum. Aleikum selam. Jam Liona, jam nga Shkupi. Bukur shumë. Çka do më na këndu ti? Surën Kadër. Hajde ta dëgjojmë. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة تخبره فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مثل الفجر مثل الفجر مير رونا برشا بوت في عالم كتسورة كي براسوش يو برناتنا قدر إذا بو Po, për natën e kadrit. Çka është natën e kadrit? Është shumë e vlefshme, apo? Po. Mirë. A ka dikush tjetër me thonë diçka aty afër, apo u kry? Selam aleikum. Aleikum, selam. Mirë. Vazhdojmë. Ordane. Kemi telefonatën tjetër në lidhje që është gati me u inkuadru. Apo në të gjënë, në thuj emrin, për nga je? Emrin Hira nga Prishtina. Edhe njerë emrin? Hira. Hira, apo? Po. A du me thonë një sure? Sira. Po, kulu Allahin. Hajde me bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu Allahu ehad. Allahu samet, lem jelit u lem julet, lem jekulehu kuhuen e hat. Mashallah, të lumë bukuroshe. A, bën edhe motra jam? Po, bën pa tjetër. E? Po, hajde motra. Mhm. Që ke emrin ti? A, mëjme fa një shure. A, për na të regon ti që si e ke emrin mas pari? E, shma. Mirë Esma, filloj ame njëherë. Këtu më thonë Shupanikel. Hajde të dëgjoj. Shupanikel o bërë më duke të bërë, që shmike të alë, që duke të loj gajrike. Mirë shumë Esma, të lumët. Falim derit shumë për telefonatën. Qdo të mirë për juve. Kalim telefonat tjetër. Selam aleikum. Wa aleikum usselam. Unë jam Isra nga Prizreni. Mirë Isra, qëka ke përzidhë për sot? Kom përzidhë Subhaneken, në thonë. Hajde, në thuaj pra. E udhu billahi mine shejtani rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Subhaneke, Allahume dhe bi amdike, dhe te bareke smuke, dhe te ala gjeduke, dhe la ilahe gajruke. Mirë shumë Isra, falim derit. Qdo të mirë. Marim telefonat tjetër. Ornani. Selam aleikum. Aleikum selam. Unë jam Amorin nga Lipjoni. Mirë Amar, që ke përgjithë për sot? Surën Duha. Hajde me bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. مير شو مامر؟ صوتي ترويت. شتوت مير برتي. السلام عليكم. عليكم السلام. Kalojm në telefonat tjetër, kemi dhe disa minuta deri në fund. Urdhani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Unë jam Brahimi. Brahim, prej kana telefonan? Nga Zvicra. Nga Zvicra. Bën mja në gjëzani pak televizorit, edhe në përcjell në përmjet telefonit, edhe në thuj surën që ke përzjedh. Unë dua po e tham e zanin. Zahonin do me e than. Po. Hajde, ta shohim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله شنو مفعل سو ثرزاني مير إبراهيم تلومت تلومت أبو ثو أبو ثير نهار زاني من الجامعية تين سويسرا أبو تلين موزيني بو سيكي وشترو زاني سيكي مسو Me babin. A, me babin, a, mirëshëm. Edhe leximin e Kuranit i ke mësua, apo ja? Po. Mirëshëm, atëherë të lumë, bukurosh, faleminderit shumë për telefonatën. Ishte të mirë për ty. Ishte kjo dhe telefonata e fundit, apo? Për sot, për këtë edicion. E kemi edhe një për fund. Hajde, urdhë. Selam aleikum. Aleikum, selam. Dhe një sura. E, nuk dija kemi kohë për dy, po për një, po. Vetëm një sura. Zgjedh cilën po do më thonë, se jemi në fund të emisionit. Okay. Sirata veline në të aleshin, dhe lirë më këtu dhe aleshin, dhe në të allin. Amin. Amin. Mirë, Nejla, të lumët. Faleminderit shumë për telefonatën. Zotit rujt. Zotë mirë. Shkuës e dashur, ju falendrojmë për kohën që ndani me ne. Zotit rujt, këtë që jeni. Faleminderit juve që na telefonani. Edhe musafir që na vizitojnë për fundë. Omer, a kena i përshëndetje, me përshëndetje dikan? Jo. Kanë dhe me përshëndetje, babi, nanin, familjen? Familjen. Kajtë familjen, mirë. Enes, ti, dhe me përshëndetje dikan? Mamin, babin, motrat, kajtë familjen, gjyshen edhe gjyshen. Edhe krejtë që i kusit. Atje në Gjakov. Në Gjakov, atje ku ki qefti me shkua. Po, po. Qërë këtu në publik, mi thëmë babit, babi, me që djallin Gjakov ma shpesh. Që ashtu ka thënë djallin mirë e nisi. Mirë që gusë të dashër, zotë i rujt, këtë qeni, falimderit shumë, mirë beqë, usalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.